Shefat e grupeve parlamentare të katër partive kryesore dhe tre nënkryetarët e kuvendit kanë formuar një grup pune për të gjetur zgjidhje për balancimin e numrit të votuesve në njësi të 6 zgjedhore. Mbledhja e parë e këtij grupi do të mbahet brenda javës, ndërsa në të do të shqyrtohen fillimisht dy propozimet e Bashkimit Demokratik për Integrim për zgjidhjen e këtij problemi. Pikrisht për atë është formuar grupi punues, që secili grup parlamentar të jep kontributin e vet, dhe unë pres që secili koordinator të thot mendimin e partisë që përfaqëson, dhe ne do të mundohemi të arrijmë marrëveshje këtu në kuvend dhe disbalansi i njësive zgjedhore që është obligim ligjor i ynit të obligohet, deklaroi deputeti i Bashkimit Demokratik për Integrim Rafis Aliti. VMRO do përmëneja prezidje të shpejt për balancimin e njësive zgjedhore, pasi si pas këti subjekti bëhet fjalë për 2000 votues që duhet të zhvendosen nga njësia e 6. Vetëm njësia e 6 zgjedhore kalon nga kurniza ligjore dhe bëhet fjalë për mbi 2000 votues që janë tepër në atë njësi zgjedhore. Prandaj mendoj se do të ishte jo korrekte nga partitë politike nëse mundohen ta politizojnë këtë çështje apo të distancohen nga disa projekte për të cilat tashmë jemi marrë vesh për zgjedhjet. Prandaj mendoj se parlamenti do të gjej forcë në bazë të detyrimeve ligjore ta ndryshojë kodin zgjedhor, tha deputeti i VMRO DPMNE-s Ilija Dimovski. Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë vazhdon të kërkojë sistemin zgjedhor me një njësi të vetme. Ende ngelim në qëndrimin e njëjtë që Maqedonia ta aplikoi sistemin për një njësi zgjedhore në Maqedoni. Për fat të keq për këtë ide nuk ka mirë kuptim tek partitë tjera dhe shumica e deputeteve. Prandaj presim që ata që kanë shumicën dhe që dëshirojnë që sistemi aktual të ofrojë zgjidhje, ne ato do të shqirtojmë, u shpreh deputeti i Lidhjes Socialdemokrate të Maqedonisë Damian Manshevski. Nga Partia Demokratike Shqiptare shprehen të bindur se pavarësisht formimit të këtij grupi punues, majoranca do të miratojë ndryshimet e kodit zgjedhor pa konsenzus. Kjo parti opozitare propozon ndryshimin e kufive zgjedhore në të gjitha njësitë, me qëllim që të barazohet peshe e votës dhe që pragu për tejkalimin e limiteve ligjore të ulet nga 5 në plus minus 1%. Nëse nuk dëshirojnë të ndryshojnë kufit e njësive zgjedhore, ne do të kërkojmë që të bëhet ndryshimi i numrit të deputeteve që zgjidhen në për njësit zgjedhore. Nëse njësia zgjedhore të kalon numrin e votuesve mbi 5%, ne kërkojmë që njësia zgjedhore 6 të nxjerrë më shumë deputet, për shembull 22 deputet, 18 njësia 3, tha deputeti i Partisë Demokratike Shqiptare, Imer Aliu. Iniciativa për balancimin e numrit të votuesve në njësinë e 6 zgjedhore vjen pasi Komisioni Shtetëror Zgjedhor ka konstatuar shkelje të kodit zgjedhor në njësinë e 6 zgjedhore, ku numri i votuesve ka tejkaluar limitet ligjore.